Kjo ka bazën në Kushtetutën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, respektivisht në seksionin 3 të nenit 2 të Kushtetutës Amerikane, parashihet që prezidentit i drejtohet Kongresit për të treguar gjendjen e Unionit, të shtetit, për të kërkuar prej kongresmenve, për shembull votimet e ligjeve, të cilat janë të rëndësishme për shtetin e ngjarje të tjera të ndryshme, por kjo ka evoluum në periudha të ndryshme. Me njerë në kohën e prezidentit të Zofrësunit, a i e ka ndërprej këtë tradit të komunikimit me Kongresin, duke dhënë fjalime në Kongres, por ju ka shkrua, fjalimin e ti e ka shkrua dhe jo ka dërgu kongresmenve. Vetëm pas më shumë se 100 viteve, kthehet kjo tradit e fjalimit të prezidentit, duke prej prezidentit Woodrow Wilson, i cili 12 duket e kthen, ose 13 e kthen tradit dhe fillon të mban fjalimet në Kongres. Pastaj fillon në reforma tjetër, kur prezidenti Colling fillon transmitimi në radio, ndërsa vetëm në kohën e prezidentin Franklin Delano Roosevelt fillon edhe, ose i referohet me termin State of the Union, e cila më herët nuk është përdor, por vetëm është përdor si fjalimi vjetor i presidentit para Kongresit. Edhe në kohën e presidentit Truman, në vitin 1947, fillon emitimi përmes televizionit edhe për popullin amerikan. Edhe këtë të Joe Biden e kishim direkt në transmitim edhe në ekran. Si u duk juve, disa për i pjesëve ndoshta më të rëndësishme të cilat juve i veçuat, edhe këto shakat po themi që bën edhe në këto fjalime të presidentëve amerikan. Ta zëm Joe Biden bëri shaka me moshën e tij, me vjetërsinë e tij, që në fakt është bërë si një lloj pengese po themi kushtimisht për garën e tij presidenciale, edhe për një mandat tjetër në krye të shtëpisë bardhë. Po, më duk kjo fjalim më shumë si fjalim balkanik, sepse jemi në kohën e zgjedhjeve dhe aje përshfrytëzoi këtë pak për ta kritikuar ish prezidentin Trump, i cili është konkurenti i tij kryesor tash në këto zgjedhje, por të njëjtën kohë për shkak të deklaratave të ish kandidatës republikane Nikki Haley, e cila vazhdimisht kritikon të moshën e prezidentit Biden dhe ish prezidentit Trump, duke thënë se duhet mirën edhe masa që të shikohet aftësia e tyre fizike dhe mentale për të udhëhequr shtetin, dhe kërkon të që të mos kandidohen, mos të ketë kandidat prezidencial pas moshës 70 vjeçare ose pas një moshe të shtyrë. Si do qoftë, prezidenti Biden ka kuptu këtë fjali të Nikki Haley-t edhe të tjerëve të cilët kanë folë, dhe deshe me tregu se edhe pse jam i vjetër kam aftësi për me udhëheq vendin dhe e bani këtë me shaka dhe u pranu si e tillë. Ai edhe ashtu u vlerësu që ishte fjalimi, ndoshta se ky ishte fjalimi i tretë i radhës i prezidentit Biden që ju adresua Kongresit, dhe u konsideru fjalimi më i fuqishëm do njëherë i ti. Ishte mjaftë i fuqishëm, por problemi është se po vlerësot si ka qenë pak si vonshëm. Dhe më thonë, një fushata zgjedhore preliminare ka fillu në SBA, qysh në janar, ndërsa Biden vetëm në këto ditët e fundit filloj të paracitë në për fushata zgjedhore, sepse e ka, mendoj se fillim e ka në vlerësu se Trumpi mund të rikthehet ka që fuqishëm nga partia republikane, por edhe mosha e ti e shtyr edhe problemet të tjera e ka mbo shumë të vështirë ndoshta edhe këtë fjalim. Zotri Biden përmeni ekonomin, nëse dëshironi të ndajmë pikat kryesore të fjalimit. Po, shumë shkurtimisht lutem se kemi pak kohën e kufizuar. Foli për ekonomin, duke të treguar se i kanë hapur shumë vende të punës në muajin shkurt, por kjo po konsiderohet vetëm se për shkak është viti i zgjedhjeve, por pat kritikat të tjera se nuk kërkoj armë pushimin e me një hershëm të gjenocidit Izraelit në Gaza, dhe por për Ukrajinën foli mirë, bile Politico, magazina e Washington DC-s, tha është letë të flasësh për Ukrajinën, por jo edhe për luftën në Gaza, për këtë pat edhe reagime edhe të Kongresit Republikan, edhe e fundit ajo që ishte interesante që
nuk e kemi pandur shta shpesh her të fjalimet e prezidentve, e shti për shambull Kamala Harris, vens prezidentja, njëherit kryetare e senatit, ngritej në këmbë dhe duart trukiste edhe antarët e tjirë demokrat, ndërsa Mike Johnson, i cili është udhëheci i dhomës përfaqësuesve, ai rrinte ulur dhe nuk ngrihej në këmbë, domethënë sepse fjalimi kishte konotacion elektoral dhe duke e sfiduar ose duke pa përmendur emrin e prezidentit Trump, duke kritikuar kandidatin e tij dhe për këtë arsye po them edhe pak ishte më fjalim më ballkanik e shfrytëzoi rastin prezidenti me shfrytzu pak edhe për fushatën zgjedhore. E qartë, besoj që do të kemi rastin një herë tjetër që kemi edhe këtu në studio dhe diskutojmë më gjithësisht se fushata atje sa vjen edhe bëhet më interesante kur në nëntor do të ketë edhe proces të zgjedhor. Faleminderit shumë për inkuadrimin. Asia ime, përshëndes. Faleminderit shumë. Ndërkohë të ndëruar shikues, në vazhdim do të bëjmë një shkputje publicitare për të rikthyer më pas me pjesën e dytë të infomagazinës. Do të flasim përgjatë bisedës për të drejtat